Kamala Harris dhe Donald Trump dhe bota. Pra, që do të thot? E nisim pak me luftrat. Çfarë do të thot për lindjen e mesme, për luftën Rusi-Ukrainë, për situatën e nxehtë në Evropën Jugendore? Jo, e kisha për në ishull, për ishullin e Tajvanit. Çfarë do të thot? Një fitore e mundshme e Kamala Harris dhe një fitore e mundshme e Donald Trump. Një fitore e mundshme e Kamala Harris shpjegohet, interpretohet vetëm me një koncept dhe me një term, kontinuiteti ose vazhdimësia. Vazhdimësia, por e cila do të ketë një ndryshim në mënyrën se si Kamala Harris e përçon qëndrimet moralistët politikës jashtë amerikane, i ka mbajtë edhe Bideni, por freskia e saj moshore, moshës saj, dhe eksperienca si një krye prokurore, senatore dhe grua, tregon që është do të kryojë një lloj atraksioni të veçantë, por në nivele substanciale do të jetë vazhdimësia. Për sa i përket Trumpit, tani kjo temë është bërë një objekt i diskutimeve, madje edhe i prognozave të stafeve të shteteve të fuqishme, superfuqive në gjitje dhe bashkimit evropian. E para, Trumpi në lidhje me lindjen e mesme ka një qëndrim pro Izrael, pavarësisht sa i bëhet deklarata kontroverse, thot sikur të kisha disa general besnik dhe të përgatitur si Adolf Hitleri që shkon deontologjikisht, është një shprehje, një diatrib që quhet antisemite, pra kundër Izraelit. Por procesi lindjes së mesme bruna është një kriza në lindjen e mesme është një krizë e ndërthurur, është një proces i tërë gjeopolitik, gjeofetar, historik dhe do të jetë shumë vështirë, mund të ketë një përkraje deri diku më të përforcuar përkundrejt Netanyahu dhe qeverisë së tij. Kjo s'ka munguar dhe tani. Jo se do të ketë një revolucionari. Kamala Harris është vazhdimësia. Nëse vjen Donald Trump, do të jetë prapë vazhdimësia, por në trajta të tjera me një individ që do të bëjë disa, janë procese bruna që nuk zgjidhen në mënyrë automatike me një të shtypur butoni. Pra, Donald Trump nuk do bëjë ndonjë ndryshim. Në vijat të përgjithshme, jo, pasi, por mund të adoptoj disa qëndrime, disi më kokforta, më radikale që lidhet, do me thënë, me perceptimet e ti individuale. Lindje mesme ka 8 dekata që zë jatëshu, është një problem që ka marrë një harta e shteteve dhe geopolitike lindjes mesme ka marrë një formë tjetër krasimisht me 7-8 dekada, 4-5 dekada për parë, kemi shtetin e Izraelit, një blok milicisë para ushtarake, shtetin e Iranit, që është tutori tyre, dhe kemi disa shtete arabe, të cilat kërkojnë një lloj ekuilibri, një koegzistencë politike dhe ekonomike me Izraelin. I kemi përmendur bashkë në intervistat.